Është e ngjashme botëkuptimi i zotit Trump me natyrën e veprimtarisë të Albin Kurtit këtu. Blerim veç mos te... Edhe aja kish bo njejt, o edhe aja kish bo njejt. Se krejt çka don me bo Albini është make Kosova great again. Se o kone coptume. Radojčićit i ka rreh shpulla pi t'parit, komandantit policisat që ikin Serbi, që morat medaljen pi Vučićit, e te poshtë. Deri te Rakiqi shpulla, deri te zavendësi i Rakiqit shpulla, e deri te vrasjet politike, villat 7 milionëshe, mos flas për tenderat edhe menaxhimin e veriut. Këto se thot Blerimi, e thot secili raport kredibil ndërkombëtar. Kjo mjafton për sigurinë nacionale. Zonja Pranver ka diçka për të. Vetëm një replikë të shkurt me Blerimin. E boni një krahasim i cili me të vërtet nuk po ka shumë sens. A di Donald Trumpin me Albin Kurtin? Një mas pari që s'krahasohet fare, dy mas pari na krahasove me Kinën që nuk i kemi, na, jo, na nuk jem si Kina, na nuk jem, na, na nuk jem si Kore, Korea e Veriut, i more venet cila... Ndëgjom, Blerim, a di pse s'munësh mu konë? Se si jena. Se na, neve na kanë çliru Amerikanët, e ti e kini Bondsteel, për çka je tu fol, na nuk jem ka të kuptojmë për çka je ka flet. Po, tash Ti e ki kampin Bondsteel që të mbron këto, o djalë, çka je ka fol, e krahason, na krahason me nori, me verin... Me gjithë respektin, unë jam përgjegjës për ato çka tham, jo për ato çka kupton ti. Jo, unë të dëgjova shumë mirë, do me thonë ti marrëdhëniet tona po i qet, po, po, na kishim me thonë... Po, po me gjasë s'paske kuptu. Jo, Blerim qështu e the dhe të kuptova shumë mirë, veç jo, bashkë po të që... për ironi, për të me çështjen e po, Koresë së Veriut edhe Po nuk mundesh mu bo bre kushtrim edhe mos i bojmë edhe shikues pak me i bo konfuz. E ka hutuar, e ka hutuar sikur. Natyrisht, paramendo, na jemi keq, tha në qoftë se na kishim me qenë sikur Kina, Korea e Veriut që nuk na kishin dashtë, po ne kushtrim kem një kamp të Bondsteel që janë Amerikanë vendosën, plus forca tjera aleate që ta mbrojnë, e përmeni vetë zoti Matoshi sigurinë kombëtare. Mm. Na nuk kishim me pas siguri kombëtare, se nuk kem, se jem shumë shtet i ri. Një, ti po thue, mohoi Gashi këtë? Jo, nuk e mohoj, po do me thonë, krahasimet të cilat i, bo, i boni kent jo ken do të thonë ironi e pa vend. Ironia do të thonë s'pat kurfar krahasimi. Ti gash mundesh me thonë, veç një që, simas mendimit tem, a ti thuj çka don se te ke.